do të doja të shpreja mirënjohjen për të gjithë ata qytetarë të Vlorës, për të gjithë ata miq të cilët personalisht më kanë shprehur solidaritetin me një ngjarje që ka ndodhur dje dhe që lidhet me personin tim. Unë nuk kam ndonjë koment për ngjarjen e dëshme, unë kam besim në institucionet e shtetit dhe kam besim që prokuroria dhe institucionet e specializuara do ta zbardhin atë sa më shpejt. Kjo nuk është çështje replike me askënd, kjo është detyra e kujtdo, është çdo institucion duhet të kryej funksionet e tij, detyrën e tij. Dhe është detyra jonë e funksionarëve të lartë të shtetit që me përgjegjësi dhe me përgjegjshmëri ti kryejmë këto funksione dhe këto detyra. Zoti prefekt, me që ne jemi të ngjarje e dëshme, makinave që ditën e dëshme drejtohen nga ju apo nga shefi, pra një personi tjetër që është folur, sepse është një detaj që në një farë mënyrë na intereson. Këto janë detaje, le t'ia lëmë prokurorisë, megjithatë për kuriozitetin tuaj, makina është makinë pronësi time, është makinë personale. Jo, përdorimi ditën e dëshme. Është makina me targa të rregullta dhe për arsye që ne shtetin e kemi marrë të rënuar, përdorim dhe makinat personale në funksion të detyrave që ushtrojmë në shtet. Makina ka qenë në përdorim nga unë. Muajin e fundit makina ka qenë në përdorim nga unë. Ditën e dieshme. Edhe ditën e dieshme ka qenë në përdorim nga unë.